Parashikimi i motit në RTS. Të nderuar shikues, përshëndetje. Unë me rubrikën e motit në televizionin shqiptar, duke analizuar atmosferën në shkallë europiane. Zona e presionit që tashmë shtrihet përgjatë gjerësive gjeografike të kontinentit, vijon të ushtrojë ndikimin duke mbajtur klim të butë dhe temperatura mbi mesatarën e periudhës edhe në territorin e Shqipërisë. Pra për orët në vijim në vendin ton, moti do të jetë me kthjellime në zonën perëndimore, ndërsa në veri lindje dhe jug mjegulla do të jetë e pranishme gjatë mbrëmjes. Për sa i përket temperaturave, regjistruan vlera në zonat malore 0-16 grad, zona qëndrore 1-18, në bregdet 6, maksimumi 19 grad Celsius. Kosova, për ditën e martë, moti do tjetë me vranësira dhe reshëshiu të pakta. Temperatura do të luhaten 2-5 grad në mëngjes, gjatë ditës 9, maksimumi 12 grad Celsius. Për 24 orët e ardhshme, në vendin ton do të kemi një front të dobët në lartësi. Në veri do të kemi vranësira dhe reshët të pakta shiu. Zona qëndrore dhe jugu do tjetë me diell dhe vranësira mesatare. Temperaturat do tjenë me rënje të lehta gjatë mesditës. Si do tjetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj duke ju lënë shoqërinë të programit në vijim. Rajoni nesër. Europa nesër.